Protestues në Milano të Italisë mbushën sheshin e qytetit me 100 arkivole prej kartoni që përfaqësonin punëtorët e vdekur në punë. Protesta ishte organizuar nga një sindikat që i kërkoi qeverisë të bëjë më shumë për mbrojtjen e punëtorëve. Sot në Lombardi kemi vendosur 172 arkivole, që është numri i punëtorëve, burrave dhe grave, që kanë humbur jetën në detyrë në këtë rajon gjatë vitit 2023. Nëse e mendoni që nga fillimi i vitit 2024 kemi deri në 41 persona që kanë vdekur në ambientet e punës, dhe besoj se kjo është e papranueshme. Ma ci sono anche delle famiglie che hanno perso un suo caro sul lavoro. Një shenjë në qendër të sheshit tregoi numrin e vdekjeve për punëtorët e vrarë në punë që prej vitit 2018, me pikun që u arrit 2 vjet më vonë me 1709 raste.